Të nderuar teleshikues, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjashtëm Besimi i Krishter Ortodoks. Në këtë emision dua të trajtoj një temë që na intereson, titullohet Perversioni është ofendim dhe shkatrimi i martesës edhe kur ajo është e bekuar nga Zoti, pra kur martesa është e bekuar nga Zoti. E para duhet dim sipas mësimit Ortodoks, seksualiteti është i krijuar nga Perëndia si çdo gjë tjetër njerëzore psikosomatike, pra, është i mirë për të përdorur për qëllimin e duhur si instinkt riprodhues në mes të një çifti të martuar burr dhe grua, ashtu siç na thuhet dhe tek libri i Zanafillës. Kështu Perëndia krijoi njeriu sipas shembullit të vet, sipas shembullit të Perëndisë. Ai krijoi mashkull edhe femrën. Dhe Perëndia i bekoi të jeni të frutshëm, të shumohuni dhe mbushni tokën e nështrojeni atë, e sundoni mbi peshqit të detit, mbi zogjtë e qiellit dhe mbi çdo qenie që lëviz në tokë. Po ashtu, përsëri te libri i Zanafillës ne lexojmë. Për këtë arsye njeriu do të braktisë baban dhe nënën e tij, do të bashkohet me gruan e tij, do të jenë një mish i vetëm. Dhe burri e grua që të dy ishin lakuriq e nuk ishin turp prej kësaj. Pastaj përsëri na thuhet Adami njohu Evën, pra u bashkua seksualisht, gruan e tij, e cila u ngjis dhe lindi Kainin dhe ai tha, fitova një burr nga Zoti. Gjitha këto pjesë të shkrimit të shenjtë, sipas interpretimit të doktrinës ortodokse, na tregojnë se seksualiteti është i lejuar vetëm në institucionin e martesës, i shenjtëruar në Kishën Katolike Apostolike, ku të sapo martuarit marrin bekimin e Zotit me uratën e Kishës Ortodokse nëpërmjet klerit. Shikoni çfarë thotë kjo uratë që u jepet të sapo martuarve. O Perëndi i kulluar dhe bërës i gjithë krijesës, që nga njëri dashje jote e ktheve brinjen e së gjyshit Adam në grua, dhe i bekove duke thënë, shtohuni dhe shumohuni dhe bëhuni zotër të dheut. Dhe i tregove të dy nga një trup me anë martesës se për këtë qëllim, njeriu do të lërë mënjan tatin dhe tëmën e do të ngjitet pas gruas së tij dhe do të jenë që të dy një trup, dhe ata që i bashkoi Perëndia njeriu të mos i ndaj. Që nga hiri yt i patreguar dhe mirësia e shumë erdhe në Kana të Galilesë dhe bekove dasmën atjeshme që tregon se martesa e ligjshme dhe lindja e fëmijëve me anë të saj është dëshira jote. O Zoti të shenjt, prano dhe lutjen tonë, lutësve të tu duke ardhur edhe këtu si atje me ndodhjen tënde të padukur, beko këtë martesë, jetë të filanit ose filanes, të shërbëtorve të tupra, dhuroj jetë me paqe, ditë të gjata, urtësi, dashuri për një jetë me anë të lidhjes së paqes. Fare jetë gjatë, dhurat fëmijë kurorën e papishur të labdis. Bëj të denjë, të shohin fëmijë fëmijësh, ruaj ushtratin nga çdo larg çdo dyshimi dhe i pa atyre nga vesa e qiellit lart dhe nga pjelloria e dheut. Pra kjo është urata që jepet çiftit të sapo martuar në kishën tonë ortodokse. Prandaj, sipas doktrinës së Krishterë, në qoftë se çifti burr dhe grua nuk e merr këtë bekim hyjnor në misterin e martesës, që është i detyrueshëm për çdo çift njerëzor që ka ardhur në këtë jetë dhe që janë krijesa të Perëndisë, çdo lidhje seksuale jashtë martese, sado që të përligjet nga çifti apo familja apo opinioni shoqëror, apo edhe nga vetë shteti, si pas kishës janë të paligjë dhe të pamorashme dhe konsiderojnë kurvëri dhe mëkat i vdekshëm që ndanë çiftin nga bashkimi me Krishtin dhe nga kungata hyjnore. Pra, të dashur me Krishtin, si pas kishës ortodokse, i martuar quhet vetëm ai çift i cili e shenjtron martesën dhe bekon me bekimet e Zotit dhe uratat e kishës. Ndryshe, ai quhet një bashkjetes, por jo një martes në konceptin fetar si që kemi ne të krishterët ortodoks. Sepse është Zoti Perëndi që krijoi çiftin e parë Adam dhe Eva, që i bekoi, shenjtëroi me misterin e martesës, po është çdo, po Zoti Perëndi që çdo djalë dhe vajzë, ai ka të drejta ti bashkoj, ti bekoj dhe shenjtëroi. Në qoftë se ne e heqim Zotin nga bashkjetesa e burr grua, atëre pa tjetër ne kemë bërë një dëm të madh vetes, sepse këto marrëdhënie seksuale nuk janë të lishme, nuk janë të bekuar, nuk janë të shenjtëruara dhe kjo është dhe shkaku që duke larguar njerëzit nga Zoti dhe nga bekimi i kishës, sot kemi shumë probleme në lidhje me vetë martesën,
me vetë seksualitetin, duke folur edhe për divorcin, por edhe për marrëdhëniet perverse dhe brenda martesës. Apostu Pavli thot, po ashtu si që ka hi e shenjtorve, as kurvëria, as në një papastërti të mos vjetë në gojë midis jush. Etit e shenjë thonë, marrëdhënie trupore, një minut para martesës është mëkat, dhe një minut mbas misterit të martesës është bekim. Shën Paisa Gjoriti, një shenjt i kove tona, thot, çdo marrëdhënie seksuale para martesore, pra pa vënë kuror, është injeksioni i djallit që sëmur dhe shkatron lidhjen e çiftit. Prandaj të dashur më Krishtin, mos i neglizhoni këto gjëra për ata që duan të martohen, djalë vajzë dhe të bëhen burr grua, nuk mund ta përjashtojnë Zotin nga kjo lidhje. Po ashtu edhe prindrit që duan të martojnë fëmijët e tyre, nuk mund të përjashtojnë Zotin nga martesa e fëmijëve të tyre. Duhet patjetër ta thrasim Zotin nëpërmjet uratave të kishës që ta bekojë dhe shenjtërojë lidhjen në çift të një djali dhe një vajzë, të bëj burr dhe grua, pastaj të bëjnë nën dhe babë dhe të krijojnë dhe familjen e tyre. Ndryshe do kemi shumë probleme, siç i thash më sipër, po i shikojmë edhe sot. Dhe sot martesa është gjëja më në krizë, po ashtu edhe vetë familja. Atë që duhet të theksojmë, si pas kishës ortodokse, është se seksualiteti duhet të ushtrohet në çift vetëm në marrëdhënie heteroseksuale, mashkull dhe femër, dhe për qëllimin që u dha njerëzve. E para, marrëdhënia seksuale, ose seksualiteti u dha të njeriu, u lejua të njeriu, që ai të bëhet nga një, nga dy persona në një trup, ose nga dy trupa në një trup të vetëm, dhe pra ta ripërtëri këtë bashkim me anë të erosit, që është epshi, dhe kjo ta qojë pasaj në agapi, në dashuri dhe në filia, në misi. Dhe pastaj, dhe nga ky bashkim i erosit, agapit, kemi edhe lindjen dhe fëmijëve, pra riprodhohet një çift, dhe kështu shtohet raca njerëzore. Në rastin ku marrëdhënie seksuale në çift i shmangin këto qëllime dhe ushtrohen seksualisht thjesht vetëm për një kënaqësi seksuale të çastit, egoiste, vetëm për të kënaqur ose të shfryr epshin të djalit ose vajzës, burrit dhe të gruas, edhe pse çifti është i martuar, edhe në kishë flasim, kemi një keqpordurim dhe abuzim të seksualitetit që mund të prishet dhe degenerohet duke ndryshuar dhe undrydhur nga ekstravers drejt tjetrit, atëherë kthehet në introvers drejt vetes. Duke bërë më tepër një mjet për qëllimin në vetvete dhe instrument egoist i mëkatit, dhe kjo sjell vdekje shpirtërore, dhe nga një mjet bashkimi ndërmjet burrit dhe gruas, që çon pasaj dhe në dashuri dhe lindjen e fëmijës për lavdinë e Zotit, ai degenerohet në një mjet për mëkatin. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të kemi shumë kujdes se si e ushtrojmë seksualitetin edhe brenda martesës, edhe martesës që tham që është e bekuar në kishë. Prandaj kisha ortodokse, sipas mësimit të Zotit, nuk e përkra dhe shkundra planifikimit familjar, që sot është diçka që, si them, ushtrohet lirisht, dhe çdo përdorimi të kontraceptive, pra çdo mjeti kontrolli në lindjen e fëmijëve, por këshillohet që çifti lindjen e fëmijëve ta lejë në providencën hyjnore dhe në konsult me atin rrëfyës nëse ata kanë disa pengesa, pengesa fiziologjike, familjare, psikologjike, shpirtërore e tjera. Këto janë problematika që duhen të zgjidhen në konsult me atin rrëfyës, por asnjëherë në një qëndrim egoist ose në zgjidhje personale. Mjetet parandaluse të shtatzanisë lejohen vetëm kur kemi një rrezik që kjo shtatzani mund të krijojë probleme shëndetësore dhe, si them, dhe e jep situata shumë të vështira martesës, pra situata të pa menaxhueshme. Prandaj nuk mund të përdorë dhe mjetet kontraceptiv, pra për të parandaluar një shtatzani, thjesht me dëshirën tonë. Kurse, për abordin, si planifikim familjar, kisha ortodokse është kategorikisht kundra, sepse e konsideron abordin një krim, madje më i rëndë se vrasja, dhe kanoni kishtare
e ndalojnë kategorikisht. Prandaj, duhet kemi shumë kujdes të dashur më Krishtin, pavarësisht se sot bota është shumë e liberalizuar, në një farë mënyrë seksualiteti sot është bërë trendi i botës, është bërë qëllimi parësor i këtij brezi, që quhet dhe brezi pa besë dhe moral, kjo nuk do të thotë se neve duhet të ndryshojmë mësimet e Zotit dhe të apostujve, të shenjtorëve dhe kanonet e kishës. Ne jemi të krishterë ortodoks, pra nuk devijojmë as majtas, as djathas, dhe ne duhet të qëndrojmë edhe në lidhje me seksualitetin që ushtrohet brenda martesës sipas mësimit të Zotit dhe të shkrimit të shenjtë dhe të apostujve, të shenjtorëve dhe kanoneve të kishës. Kur çifti e humb qëllimin e seksualitetit si i krijuar sipas vullnetit hynor për të mirën e njeriu dhe shoqërisë njerëzore, atëherë çifti jo vetëm mëkaton kundër vetë Zotit, që i dha këtë dhuratë njeriu, por del dhe jashtë natyre në perverson dhe kjo çon në ndëshkim për mos bindje sipas drejtësisë hynore, siç na thotë apostulli Pavli. Martesa të nderohet nga të gjithë dhe shtrati martesor i të jetë i papolyer, sepse Perëndia do të gjykojë kur varet dhe kur o shkelsit. Dhe vazhdojmë përsëri në letrën e drejtuar Romakëve, apostulli Pavli thotë, dhe meqense ne kuajtën me vend të njihnim Perëndin, Perëndia i dorëzoi në një mendje të çoroditur për të bërë gjëra të pahishme. Këto gjëra të pahishme nuk janë vetëm marrëdhënie përkanësi egoiste, pa dashuri, duke shmangur shtatzanin me kontraceptiv, ose duke hequr fëmijën me anë të abortit, por janë dhe marrëdhënie të pahishme, marrëdhënie perverse brenda çiftit, ato marrëdhënie jashtënatyrore, siç për shembull janë marrëdhëniet anale, orale, të cilat janë të neveritshme për Zotin dhe shumë të dëshnueshme sipas fjalës që apostulli Pavli na shkruan te letra Romakëve, sepse ata të cilët i bëjnë këto gjëra meritojnë të vdesin. Pra, si vdekje shpirtërore, por dhe vdekje trupore. Marrëdhënia orale është një nga më të neveritshmet dhe më të dënueshmet, sepse njeriu është krijuar sipas ikonës së fjalës Perëndisë, i cili e shpreh këtë shëmbulltyr të krijuar me anë të gojës të gjuhës së tij, duke folur, duke lavdëruar Perëndin dhe aq më shumë duke u kunguar në gojën e tij me trupin dhe me gjakun e Krishtit. Kurse instinkti seksual i pamenaxhueshëm dhe patologjik e nxit njeriu mëkatar që gojën dhe gjuhën e tij ta përdhosi me organe gjinitale në mënyrë më të ndyrë, më të neveritshme, të pisët, më fyese për të. Prandaj të dashur më Krishtin, keni kujdes. Kurse marrëdhënia anale është një marrëdhënie sodomite e neveritshme si çdo dëshkrimi i shenjtë, që ky është një mëkat i neveritshëm dhe ai që bën këtë mëkat do dënohet me vdekje. Këto akte seksuale të neveritshme që nuk i bëjnë as kafshët, janë shumë fyese për dinjitetin njerëzor. Ky shënjestrim është pervers dhe patologjik sepse mohon qëllimin parësor të funksionit seksual, që është riprodhimi, dhe kërkon të provojë vetëm për kënaqësi të instinktit seksual, madje edhe jashtë natyre. Të gjitha këto lloj dhe metodash perverse të ushtrimit të seksualitetit edhe brenda martesës, edhe një çift i martuar, madje i kurorzuar dhe në kishë, nxiten nga djalli dhe demoni i kurvërisë dhe i perversionit i cili kërkon ta ofendojë natyrën njerëzore të krijuar sipas ikonës Perëndisë, dhe aq më tepër të krishterin i cili është i pagzuar dhe quhet edhe fëmijë i Perëndisë. Prandaj veprimet të tilla janë turp dhe të thuan, janë demonizime të mirëfirta, madje edhe më të rënda të atyri që ju ka humbur vetëdia, që janë të pushtuar nga një legjione demoniake. Prandaj, pavarësisht se një çift është i martuar dhe në kishë, dhe shtrati martesor është i bekuar, sipas kishës, seksualiteti është i lejuar, sipas asaj që thot apostulli Pavli, mos ja privoni njëri tjetrit, pra marrëdhënie seksuale, përveç se në qoftë se jeni marrë vesh për një farë kohë që t'i kushtojnë agjërimit dhe lutjes. Dhe përsëri, ejani bashk që të mos ju tundoj Satanaj për shkak të mungesës së vetkontrollit. Përsëri, kjo do thotë se çdo akt dhe formë e seksualitetit është e lejuar sidomos kur ai kryhet në bashkëpunim, në mirëkuptim, në dashuri, por asnjëherë duke fyer dinjitetin njerëzor, pra personaliteti njerëzor të krijuar sipas ikonës Perëndisë. Normalisht kisha ortodokse nuk hyn në dhomën e gjumit
dhe po ashtu nuk përcakton një program dhe stil të veçantë se si kryhet marrëdhënia seksuale. Por sipas mësimit biblik, marrëdhëniet heteroseksuale, burr-grua, duhen të jenë të natyrshme sipas rregullit, qëllimit dhe për çfarë janë dhënë ato njeriu nga vet Zoti. Asnjëherë nuk duhet të jenë shtazore, të dhunshme, perverse dhe fyese. Klerikët dhe etrit shpirtëror ka një përgjegjësi për këshillimin e çifteve besimtar që ta vlerësojnë seksualitetin dhe ta përdorin për qëllimin brenda naturalitetit duke shmangur imoralitetin dhe perversionin martes, një nga problemet e këti brezit pabes dhe imoral, që është dhe një nga gjera që po e idhëron më shumë Perëndin dhe zemërimi Perëndis është derdhur mbi këtë brez pabes e imoral, duke parë këtë edhe në katastrofat natyrore. Fatkesi sot, këto veprime demoniake dhe anti-umane dhe perverse janë shumë lehtë të aksesueshme nga programet e pornografisë që kur shikohen, si nga burri dhe nga gruaja, nxisin edhe të martuarit të kryejnë këto veprime të turshme thjesht duke i parë ato. Sepse ato që ata bëjnë në fshehtësi është turp dhe të thuen. Prandaj çdo tolerim ndaj këtij fenomeni amoral dhe pervers ofendon dhe shkatron martesën. Dhe mbi gjitha, si shtam, nxit zemërin me Perëndis, ashtu si shna thot apostulli. Askush të mos ju gënjej me fjalë të kota, sepse për shkak të këtyre gjërave, që i përmendëm më sipër, vjen zemërimi Perëndis mbi bitë e mosbindjes. Etrit e shenjtë janë shumë kundra këtyre mëkateve, dhe disa etër rëfys liberal mund t'i tolerojnë, sepse thonë se mund të bësh të duash me gruan dhe me burin tënë në dhomën e gjumit, dhe kisha nuk hyn atje. Por, të dashur më krijë, kjo është një keq interpretim nga këta etër liberal, të cilët nuk merremi thonë me marrëdhënie seksuale që u keni me njëri tjetrin. Dhe doshta diskutojmë probleme më madhore. Por, sipas kanuneve kishtare, ati shpirtëror ka pushtet të falë ato që falen sipas ligjit Perëndis dhe jo të gjitha. Verbëria dhe falja e dëmshme dhe e palishme e atyre që mëkatojnë pa u penduar, shkakton dënim të përjetshëm të atyre që rrëfen, por dhe tek etrit e tyre shpirtëror. Zoti do të na jap maturi dhe të na bekojë të gjitha moratet e shenjtorëve të tij. Shikoni pra çfarë thonë si them kanonet kishtare ose hyrja në kanonet kishtare. Vërtet, ati shpirtëror ka atë që quhet pindali, ka atë timonin që devion majtas dhe djathë pa dal nga rruga, rruga e rregullave ligjeve. Por asnjëherë ai nuk ka një liri të plotë, ati shpirtëror. Ati shpirtëror mund të tolerojë diçka, por gjithmonë brenda disa kornizave. Prandaj edhe ati shpirtëror, sado që mund të duket liberal, ai nuk mund të tolerojë një marrëdhënie perverse në martesë. Dhe ai duhet të interesohet se çfarë marrëdhënie seksuale bën një çift i martuar që shkojnë dhe rrëfen te ati shpirtëror. Ne nuk duhet të jetë neglizhent. Dhe aq më tepër nuk duhet i vë një kapak këti perversioni brenda martesës që nxit zemërimin e Perëndis dhe shkatron çiftin, me pasoja jo vetëm për çiftin, por edhe për fëmijët, duke thënë që kisha nuk hyn në dhomën e gjumit. Kisha nuk hyn në dhomën e gjumit për të parë se çfarë bën çifti, por kisha udhëzon çiftin që të kryejë një marrëdhënie seksuale sipas ligjit që ka krijuar Perëndia dhe për qëllimin që ka krijuar Perëndia dhe me dinjitet njerëzor, pa fyer ikonën e Perëndis. Hatsava Agjuriti, rreth Shëmpajisit, që si shtash është një shenjtor i kove tona dhe ka folur për problematikat e kove tona, si që janë edhe këto, edhe perversioni edhe brenda martesës, tregoj një histori nga vetë Shëmpajisi. A i thot që vetë Shëmpajisi kështë treguar këtë histori. Më tregoj një zonjë nga Sileniku, pra që njerë o shënar Pajisi i dha fund vuajtjeve të rënda të një çifti. Ajo dhe bashorti i saj kishin etë shpirtëror të ndryshëm, ati shpirtëror i saj ishte i ndërgjeshëm, pra i gruas, dhe orientonte në rrugën e drejtë të një martese të nderuar. Ati shpirtëror i bashortit i saj ishte paksa modernist dhe i thoshte ati mendimin e famshëm dhe blasfemik, se Perëndia i lë të lirë në dhomën e gjumit dhe nuk merr me çfarë bën çifti gjatë lidhjes, por merret me zemrën e tyre. Bashorti i saj kërkonte që ajo t'i nështrojë atij me bekimin e atit të tij shpirtëror, pra liberal, në mëkate të neveritshme dhe jo të natyrshme, pra në marrëdhënie orale, në marrëdhënie sodomite, anale. Por kjo grua
që vjen në pozitë veshlirë, ndiqte udhëzimet e Zërit të Perëndis përmes mirësisë së Atit të saj shpirtëror dhe në asnjë mënyrë nuk ishte menduar të bënte gjëra të tilla. Dhe asnjëherë nuk e lejoi burrin e saj, pavarësisht se ai kërkonte të justifikohej, ë, që të bënte gjëra të tilla mbi trupin e saj. Kjo grua e dëshpëruar shkoi në manastirin e Shenjtë të Shën Joan, teologun në Soroti dhe aty takoi Hierondin e manastirit, pra Hoshënar Paisin dhe i tregon problemin. I refeu problemin dhe i kërkojnë ndihmën e tij. Hoshënari sipas dëshmisë së gruas u bë si vulkan prej indignatës së shenjtë. I tha gruas që të mos i nështrojë mëkateve të nevritshme dhe të vdekshme, dhe sikur me vdekje të kërcënoi. I shpjegoi se me anë këtyre mëkateve në martesë futet djalli, ndërsa ngushëllimtari shpirti i shenjtë largohet. Ai gjithashtu shpjegoi se këto veprime janë përmbysje të qëllimit të martesës dhe se këto veprime të nevritshme si në Sodom janë vepra të djallit, që drejton njeriu në krijuar sipas ikonës në ngjashmërisë së Perëndisë, një drejtim vertikal përposhtë tek demoni i çoroditur dhe jo në vendin e lartë dhe triumfues, ku duhet të jetë natyra njerëzore e përsosur që mori Krishti në të djallë të Atit. I quajti këto veprime fshikuj të kohës dhe shkaqje për divorc, çoroditje mendore të bashortëve dhe sidomos shkak për çoroditjen dhe rënien e fëmijëve të sotëm, të cilët injektohen me energji demoniake që kanë të drejta sovrane të djallit bi materialin genetik, nga i cili vijnë dhe plagët shpirtërore që janë të pashërueshme në shpirtrat e prindërve të tyre. Kësaj gruas i bëri përshtypje, këmbgulja Hoshënar Paisit për të takuar me episkopin e këtij ati shpirtëror, të ati shpirtëror të burrit të saj, në mënyrë që episkopi ta shkarkonte, i tha drejt për drejt, të shkosh tek despoti dhe t'i thuash që ta shkarkoj atë nga detyra. Pra, shikoni të dashur më Krishtin se si Shën Paisa Gjoriti, ka folur kaq drejt për drejt për ndalimin e këtij mëkati brenda martesës kishtare, flasim më që bëhet në kish, Pra, asnjëherë nuk duhet të mendojmë se jemi të lirë të bëjmë çfarë duam pavarësisht se ne jemi të martuar. Ne do bëjmë atë që i pëlqen Zotit dhe siç është sipas rregullit të krijesës, sipas rregullit të krijimit. Jo vetëm çiftet dëmtohen nga marrëdhëniet perverse, por edhe fëmijët ndikohen dhe lindin me ndikime të devijimeve seksuale si prirje sodomite. Shikoni se çfarë na thuhet nga mitropoliti i Morfut, i cili i ndryshuar nga Shën Porfiri, na thot për këtë çështje të debatueshme sot për se a trashëgohet gjenetikisht homoseksualiteti apo jo. Ne duhet ta dim se nuk ka gen gay, pra nuk ka një gen që trashëgohet tek embrioni, pastaj tek fetusi, tek fëmia, që të ketë devijim seksual. Por si shpjegohet që kemi edhe fëmijë që sapo fillojnë dhe ata komunikojnë, pra flasin ose bëjnë veprime gjeste, janë djem dhe kanë prirje për të sillur si një vajzë dhe kundërta. Kush është sekreti? Ja ku e shpjegon Shën Porfir, që është një shenjë tjetër i madh. Homoseksualiteti është një problem që shpesh vjen nga prindrit tek fëmia. Dhe gjithë kjo ndodh gjatë marrëdhënieve seksuale. Më së shumti kur gruaja është tazan, kur prindrit kryen marrëdhënie jo normale, për shembull seks anal. Më lini të sqarojmë këtu. Kur mamas i pëlqen kjo marrëdhënie, atëherë dëshira krijohet tek dhe kjo dëshirë pasohet tek embrioni. Në të një mënyrë, si gjithë dhuratat, në thonjza, i kalohen të sapo lindurit. Prandaj të dashur më Krishtin, këtu na zbulohet ky mister i madh që gjenetika nuk e zbulon dot, shkencëtarët nuk e zbulojnë dot, pse kemi prirje homoseksuale që fëmijë, që kjo fatkesisht sot po shtohet shumë. Sepse, siç e dëgjuam, kemi marrëdhënie perverse, anale, sodomite, homoseksuale të prindërve, babai me nënën, burri me gruan. Dhe patjetër, kur gruaja është tazan, siç e dëgjuam, demoni i homoseksualitetit, sipas dëshirës së gruas, dhe është nën aktualisht, është kon tek embrioni, tek fetusi. Dhe aty fillon shtrëmbërimi i natyrës njerëzore tek ky sapo krijuar, pra ky embrion dhe ky fetus, dhe aty fillon edhe ndryshimi hormonal dhe devijimi seksual. Dhe kemi këto pra që po shtohen, pra shfaqja këtyre
që fëmi me divime seksuale. Plus pasaj propaganda që bëhet, plus pasaj drejtimi që marrin këta që në çerdhe, që në kopësht, që në shkolle, dhida, që ta ndryshojmë orientimin seksual, kjo është tjetër agent. Po përflasim atë çfarë bëjmë prindit dhe ndikojmë prindit tek fëmijët e tyre. Prandaj çiftet që janë të martuar edhe në kish plasin, por kanë abuzuar me seksualitetin dhe kanë kryer marrëdhënie perverse njëri me tjetrin, edhe s'ku një herë ta kanë kryer, kanë bërë një mëkat të rënd. Ata kategorikisht nuk duhet kungohen pa hequr dorën nga abuzimi dhe perversioni. Duhen urgjentisht të rrëfejnë këtë mëkat me pendim të ati shpirtërori tyre, të marrin faljen e mëkateve, të këtyre mëkateve perverse, sodomite, të neveritshme, dhe kështu të shpëtojnë veten e tyre, martesën e tyre, familjen e tyre, fëmijët e tyre. Prandaj, të dashur më Krishtin, të bëjmë kujdes. Ka prindër që ankohen pse fëmijët e tyre po ndryshojnë orientimin seksual. Unë po ju them, ashtu si na zbulojnë shenjtorët, që mos ta kërkojnë këtë te shoqëria, as te fëmia, ta kërkojnë në fillim te vetja e tyre, sepse në qoftë se prishen, helmojnë ose merr një kimikat të gabuar një rënjë ose të keqë një rënjë, atëherë gjithë trungu i kësaj peme, po ashtu edhe gjethet, degët, edhe frutat patjetër hidhërohen. Kështu ndodh, mëkatet e prindërve i vuajnë fëmijët e tyre. Kjo është arsyeja të dashur më Krishtin, që e thash dhe përsëris, pse po krijojmë sot një brez i cili po ndryshon në orientimin seksual edhe që në moshë fëminore. Prandaj, të bëjmë kujdes, gjërat ka një zgjidhje, lavdi Zotit, jo thjesht me terapi hormonale ose diçka tjetër, zgjidhja më e mirë dhe më e dur dhe më e sakt edhe më e fryqme është të besojmë tek Zoti, të pendohemi për mëkatet tona, ti rrëfejmë ato prindrit mëkatet tyre, fëmijët e tyre, dhe kështu patjetër duke u falur mëkatit, largohet djalli dhe vjen normaliteti në psiqikën dhe në fizikun. Edhe për rastet e perversionit që mund të mendojë ose dëshirojë se të kryejë një person. Por le të mbyllim këtë bisedë me fjalën e apostullit Pavlit drejtuar Korintasve. Mos u gënjeni, as kurvarët, as i lujtarët, as shkelësit e kurorës, as të zhburëruarit, as homoseksualet nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Pra, jo vetëm që neve do mbasim standardin e jetës në këtë botë, do prishim martesën, do prishim familjen, do ndikojmë negativisht tek çifti, pra do rrezikojmë në divorc, por do ndikojmë edhe te fëmijët tanë, siç thash, por mbi gjitha do humbim shpirtin, pra nuk do shkojmë në mbretërinë e Perëndisë, në lumturinë e Zotit, po do shkojmë nëse bëjmë të tilla gjëra dhe nuk pendohemi dhe nuk themi, dhe aq më tepër justifikojmë, shkojmë në ferr, në mundimin e përjetshëm që quhet vdekja e dytë. Prandaj me gjëra seriozisht të dashur më Krishtin dhe sa kemi kohë le t'i korrigjojmë gabimet dhe asnjëherë mos të orientohemi sipas botës së mëkatit, dhe botës së mëkatit që po shkon drejt perversionit, por të orientohemi sipas fjalës së Zotit, mësimit të apostujve, të etërve të kishës dhe kanoneve kishtare. Amin. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe sot bisedën, por takuar në takim në ardhë. Deri atëherë, miru pafshim.